Përshëndetje, përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakojmë sërish me mua Tirona Lilin pikërisht këtu në kanalin Monitor TV për të vazhduar të sjellim tek ju komentimet, analizat rreth ngjarjeve më të fundit dhe më interesante që ndodhin brenda shtëpisë së Big Brotherit. Natën e mbrëmshme u komentua dhe u fol një kërkesë e Mateos në dhomën e rrëfimit, por nuk u zgjerua si bisedë. Mateo, në dhomën e rrëfimit, e ka ndjerë shpirtërore që të kërkon një dasëm me Brikenën. Do me thënë e drasma që ne komentonim që do të ketë dy dasma brenda në shtëpinë e Big Brother. Ka patur në fakt konfuz në këto mendime. Ka patur nga ato ndjekës që më thonin Tiranë nuk mund të bëhet një dasëm se nuk ka kohë. Unë them që një dasëm do të bëhet sepse ka kohë dhe dasma mund të jetë brenda ditëve në vazhdim. Tani banorët po analizojnë që mund të jetë brenda këtyre ditëve, do të thënë ose të martën, ose të hënën, ose të mërkurën, pasi që të martën është prajmi. Mbrëm me qëndrimin e Brikenës kundër drejt Mateos pas dinamikave që ndodhen në prajm ku produksioni dhe banorët u munduan që të nxjerrin Brikenën si një vajzë pise, si një vajzë që nuk kujdeset për veten e saj, për ambientin ku ajo qëndron, sepse shumë bukur, do të thënë një thënie në një libër e kam lexuar që thotë ambienti ku ne jetojmë pasqyron jetën tonë dhe shpirtin tonë. Dhe në qoftë se ne jetojmë në një ambient rrëmuj, pasqyron jetën tonë që e kemi rrëmuj. Në qoftë se ne jetojmë në një ambient të rregulluar, atëherë pasqyron jetën tonë që e kemi perfekte. Dhe mendoj që Brikena më së shumti u prek këtu, por gjithsesi, le ta heqim këtë, çifti sot është në pozitivitetin e tyre, është në energjinë e tyre fantastike. Brikena filloi që të afrohet me Mateo, nuk e ka bërë këtë gjë në mëngjes, por tani që erdhi surpriza në shtëpi nga Helidor për kremrat të plazheve verore, tani për stinën e verës, për diellin, mendoj që Brikena u afrua jashtëzakonisht shumë me Mateon. Tani a do ta pranon Brikena dasmën, në shpyetja që më së shumti bëhet duke e ditur qëndrimet e Brikenës. Unë jam i bindur që Brikena do ta pranon dasmën, sepse edhe Brikena e ndjen Mateon, por ndoshta mënyra se si i interpreton gjërat është e gabueshme. Tani, a ka Brikena probleme me luhatjet e emocioneve? Me patjetër që ka, zakonisht kjo ndodh tek femrat që dashurohen shumë dhe ndodhin që kanë probleme me emocionet, kanë luhatje shumë, herë janë mirë, herë janë keq, mund t'ju mbeten hatri për çdo gjë të vogël, por te Brikena e shoh që është pak edhe e lazdruar në një farë mënyre që është mësuar që gjërat i shkojnë sipas tymit të saj. Dasma do të ndodhen brenda në shtëpinë e Big Brotherit, nuk ma merr mendja që do të plotësohet dëshira e Mateos, i cili ka kërkuar edhe disa banorë që nuk janë pjesë e asaj shtëpie për të qenë në dasëm. Mund të ndodhë që të jenë vetëm këta banorë, por që të bëhet pak më interesante, mund të jenë banorët e tjerë brenda në shtëpi. Presim që dasma të organizohet këto ditë, do me thënë dasma do të mbahet në verandën e shtëpisë së Big Brotherit, nuk do të jetë në arenë aty ku ishte dasma e Gimbos dhe Selinës, për arsyen sepse arena tashmë është e shndruar në një pot ku do të shpallen finalistët edhe ku do të jenë surprizat e natës së madhe. Do të thënë do të jetë një dasëm që do të përfshijë çiftin më të bukur dhe ndoshta këtu mund të nisën edhe rrugtimi i tyre i dashurisë. Unë e pata thënë që në momentin që u dha puthja, do të thënë diçka brenda meje e ndjente që ky çift do të nisën rrugtimin e bukur brenda kësaj shtëpie. E shoh Mateo e ka dasmën shumë seriozisht. Do të thënë Mateo nuk e bën dasmën në mënyrë fiktive. Mateo e do Brikenën, e ndjen Brikenën. Mateo është i dashuruar te Brikena. Mënyra se si Mateo mërzitet, mënyra se si Mateo i ndjen gjërat kur Brikena e tepron me qëndrimet e saj, tregon që është tepër i dashuruar, sepse një mashkull nuk mund të mërzitet apo nuk mund të stresohet në qoftë se një femër nuk e do. Do me thënë me qëndrimet e Brikenës, stresi i Mateos e dëshmon dashurinë kundër drejt saj. Brikena është pak si në ajër, do me thënë i duket pak si e çuditshme,
por nuk e kundërshtojnë mbrëm dëshirën për dasëm me Mateon. E ka kundërshtuar më herët, do me thënë tani nuk e kundërshtoi. Këtu merr kuptim edhe ajo fjala që gjërat të cilat në jetë nuk i duam, Zoti na i realizon. Dhe pikërisht Brikena, në momentin kur duhej të përzgjidhen çiftet brenda shtëpisë së Big Brotherit, Brikena ishte kundër dasmës me Mateon, ja dha mundësinë Gimbos edhe Selinës. Selina i ka bërë gjërat pak më shpejt në marrëdhënien e saj, në ndjesitë e saj me Gimbon, do me thonë nuk është menduar gjatë, atë që e ka bërë, atë që e ka ndjerë e ka bërë dhe ja ku është sot është shumë e suksesshme. Ndërsa Brikena, siç duket i bën gjërat, nuk është që nuk i bën, por i bën i çik me vonesë. Unë e shoh Mateon, e pash mbrëm Mateon si në ankth, a do të realizohet dasma, do t'ja pranon dasmën, apo do t'jetë një mendim i dështuar i Mateos, por si që duket Brikena sot është më e butë. Do me thënë, nga helikopteri që erdhi brenda në shtëpi, tek boli që u shndrua në fenomenin shqiptar, tek buketa me lule, tek një surprizë e bukur që Brikena i dha Mateos kohë që të njiheshin, Mateo arriti që ta rëmbemputhjen, Mateo arriti që ta bën edhe dasmën. Kjo tregon që njerëzit të cilët dashurojnë, vërtet dashurojnë, dhe kur duan të arrin të marrin diçka, është koha ajo që e shkruan dhe e vulosën marrëdhënien e një çiftit. 4 vite ishte nga momenti që ishin ndarë këto të dy, kur Zoti e shkrua një gjë që të mbetet e jotja, ajo mbetet pa marrë parasysh edhe pas 10 viteshe, 10 viteve, sido që të vijë jeta. Mateo e shoh shumë entuziast, besoj që do të jetë një dhëndër i përkryer. Jam i bindur që muzika do të jetë një këngëtare që Mateo ndoshta e ka shumë për qefi dhe orkestra do të jetë një dasëm fantastike ku në fakt e ndjej që edhe banorët duan një moment të tillë të shohin tek ky çift, duan ta përjetojnë këtë dasëm. Teksa po bisedonte mbrëm me Selin, Mateo do me thënë e ka planifikuar këtë dasëm që ta bën nga e hëna apo nga e mërkura. Edhe pse Ledioni nuk është se i dha përgjigje gjatë prajmit, nga që produksioni dëshironte që të krijon në kacafytje tek çifti, jo të organizojë një dasëm. Unë mendoj që kërkesa duhet të jetë aq e madhe nga ana e fansave për të arritur që të marrin atë dëshirën e madhe për të bërë një dasëm të bukur brenda shtëpisë së Big Brotherit. Uroj me zemër që të jetë ndër dasmat më të vlerësuara, ndër dasmat më të shikuara të këtij sezoni. Domethënë do të kemi fatin të shohim Brikenën nuse, do të kemi fatin të shohim Mateon dhëndër, me patjetër që do të vijë një zarf brenda kësaj shtëpie, po para se të bëhet kjo dasëm, ndoshta të martën gjatë prajmit, Mateo do të propozon Brikenën për dashurinë e tyre dhe më pas do me thënë do fillon momenti i bukur i dasmës, një moment që do të dhuron dashuri, do të dhuron pozitivitet dhe energji shumë të mirë. Unë në fakt e pres me shumë dashuri këtë dasëm dhe jam i bindur që do të jetë diçka fantastike që do të ndodhë brenda kësaj shtëpie. Do të kemi fatin të shohim Brikin nuse, një vajzë me një trup shumë të bukur, me një qëndrim shumë interesant, dhe Mateo që do të jetë një dhëndër fantastik. Ndoshta do të kemi dhe Dajën e Brikenës në dasëm, një surprizë që fatmirësisht është bërë i famshëm nga një histori që e tregoi ku kishte ndaluar të dashuri, ndoshta ai do të jep bekimin e nisjes. Dua të marr mendimin tuaj si e prisni ju këtë dasëm.